Koronavirusi nuk ka kursyer as moshat e vogla në vendin ton, duke i marrë jetën një foshnje 16 muajshe. Sipas burimeve, foshnja e seksit femër ishte duke u trajtuar me Covid në spitalin pediatrik në Tiranë dhe prej 2 ditësh ishte në gjendje të intubuar. Foshnja nga Durrësi ishte shtruar pak ditë më parë në reanimacionin e pediatrisë, ndërsa mësohet se kishte lindur me probleme shëndetësore në organet e brendshme dhe ka pësuar komplikacione nga virusi. Burime për ABC bëjnë të ditur se sapo kanë vënë re problemet shëndetësore të foshnjës, prindrit e kanë dërguar nga Durrësi për në pediatrinë e Tiranës. Edhe pse deri më tani specialistët janë shprehur se COVID-19 nuk shkakton komplikacione serioze tek të vegjlit, në pediatrinë e QSUT-s ndodhen rreth 10 të mitur të shtruar në pavion të veçantë që po trajtohen për koronavirus.